është rikthyer situata problematike me emigrantët shqiptar në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës. Më shumë se 70 emigrantë shqiptar vijojnë të jenë të bllokuar pranë kësaj pike kufitare prej orëve të para të mëngjesit të sotëm. Plotësimi i kuotës prej 300 personash është arsyeja kryesore që i ndalon këta shtetas të depërtojnë në territorin e shtetit grek, pavarësisht se ata kanë ndjekur me përpikmëri të gjitha procedurat e kërkuara nga qeveria greke. Që në orën 8, sporteri palës greke u mbyll për shkak se u plotësua kota prej 300 udhëtarësh në ditë. Jemi shumë keq, në gjendje të keqe jemi. Çfarë do rrim tër natën këtu? Do të gdhiemi tër natën, nuk bëhet kështu. Qeveria greke me qeveri shqiptare të merren vesh. Të zgjejnë rrugëzidhje. Në mos po do gdhiemi të bëjmë greve të bëjmë. Ministri nga ora 6 në Elbasan kemi ardhur në orën 9 këtu. Erdhëm këtu sa erdhëm do gana u mbyll. Kan kaluar 300 veta, tha dhe s'kini dret kaloni. Si do prepoj, unë do prej studi në rëgjash nesër. Kalova, s'kalova, do krem, do bëjt apun tjetër në Shqipëri, të prez dhe bilet tjetër, dhe vete mua 500 euro. Tërë qeveria të meret me këtë punë, sa gjuna, jemi të smurë, tamponët në mbarojnë, jemi të smurë. Të pagojmë 120. Me tension, me zemër, me... S'kemi as leka, na umbaruan leka. Të revoltuar, qytetarët që mbetën në radhë kërkuan ndërhyrje në shtetit shqiptar për të ndërmjetësuar me palën greke, por vendimi tyre ishte i prerë për të zbatuar rregullat. Edhe pse është tentuar në fakt që të hyhet në bisedime me palën greke, kjo e fundit ka qenë e prerë duke u shprehur se nuk ka asnjë mundësi për të kaluar të gjithë këta persona, të cilët vijojnë në pritje në temperatura të larta prej orëve të para të mëngjesit. Emigrantët shqiptar thanë se kanë marrë rrugën për në Greqi pas konfirmimit online nga autoriteti i shtetit fqinj. Shqetësimi madh i tyre mbetet fakti se u skadona fati 72 orësh i tamponit për COVID-19. Aplikuam edhe na i dhanë për sot. E kemi aplikuar që dije në mëngjes, që morën 8 të mëngjesit kam aplikuar, edhe më thanë dhe kalosh sot. Sot erdhe morën 8 të mëngjesit këtu, nuk po bëhet asgjë. Më erdhe okeja në orën 10 darkë, tha je i lirë, tha mund të mirë se erdhe në Greqi. Edhe erdhe në orën 9 këtu që të kalosh sot. Përse bëda, mos kështë erdhe aplikimi edhe unë nuk do të mirë. Pas i pritën deri në mesditë, emigrantët u larguan nga zona kufitare. Pala shqiptare shënoi emrat në mënyrë që nesër në orën 6 kalimi të kryhet sipas arabës.